Qendra Evropiane po zbaton projektin fuqizimi i grupeve vulnerabël për t'i thënë jo trafikimit të qenieve njerëzore, një projekt që ka për qëllim të kontribuojë në identifikimin dhe përfshirjen sociale të personave vulnerabël ndaj trafikimit të qenieve njerëzore në bashkinë Vaudejës. Qendra Evropiane po zbaton projektin fuqizimi i grupeve vulnerabël për t'i thënë jo trafikimit të qenieve njerëzore. Qëllimi i këtij projekti është që të kontribuojë në identifikimin dhe përfshirjen sociale të personave vulnerabël ndaj trafikimit të qenieve njerëzore në bashkinë Vaudejës. Ky projekt po zbatohet në kuadër të projektit rajonal për parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore, mandatuar nga Ministria Federale Gjermane për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik në përmjet zyres Gjermane për bashkëpunimin ndërkombëtar GIZ. Takimi i sotëm është një takim me të rinj vajza dhe djem, i organizuar në formën e një forumi për të ndërgjegjësuar dhe informuar për format në të cilat shfaqet trafikimi i qenieve njerëzore, masat parandaluese, mënyrat e denoncimit, për sa i përket institucioneve të cilat mund të drejtohen, për shembull rajoni i policisë, qendrat shëndetësore, shkollat, linjat telefonike antitrafik, ndihma ligjore shtetërore falas, organizatat jo fitimprurëse që veprojnë në këtë drejtim. Pjesë e vajzave dhe të rinjve në sesion u informuan që një ndër format më të përhapura, dy në fakt, më të përhapura për trafikimin e qenieve njerëzore janë premtimi për martesë dhe premtimi për vend pune të jashtëtetit. Kjo është një formë e cila bëhet zakonisht nga edhe të afërm apo të njohur të familjes, por ajo që është e rëndësishme është gjithmonë verifikimi hap pas hapi dhe të rinjtë u informuan edhe për rëndësinë e informacionit sensitiv apo informacionit të ndjeshëm dhe të mirëfillt personal në mënyrë që të mos handojnë me të tjerë qoftë edhe në rrjetet sociale në një mod të vazhdueshme në cilën ne publikojmë në vazhdimësi në rrjetet sociale nga jeta jonë. Pas përfundimit të procesit të hartëzimit social, është hartuar një raport me gjetje dhe rekomandime që mund të përfshihen në planin social në bashkinë Vaudejës.